opinioni im është ky, që ne duhet respektojmë më shumë njëri tjetrin. Pra, ne Kosovën, Kosova ne. Edhe unë mendoj që ndarja detyrave këtu duhet ka qenë gjithmonë shumë e qartë. Për fat keq, që nga 2016-2017 e deri më sot ende pllakat tektonike në këtë raport nuk kanë zënë vend. Po shkoj gjatë. Dhe 7 vjet. Dhe ne duhet përpiqemi që si të zënë vend. Rastet e le të themi lojrave cicmiceve janë nga më të ndryshmet. Nuk janë vetëm këto çështje për cilat ju i morët apo që mund t'ju shqetësojnë. Po unë mendoj që ne duhet të qëndrojmë tek raporti strategjik, tek çështjet strategjike, tek interesi strategjik. Cili është interesi strategjik i shqiptarëve? Dy tema kemi pas si deviz në politikë të jashtme. A siguria euroatlantike, pra e ardhme euroatlantike, duke përfshirë brenda BE dhe NATO, dhe për perimetrin e sigurisë garantët kryesor për mos të vetëm për ne si Shqipëri dhe Shqiptar kanë qenë dhe mbeten Shtetet e Bashkuara të Amerikës, B, A-ja dhe B-ja, të dyja për mua të një vlefshme, avancimi i të drejtave të shqiptarve në rajon. Këto janë dy çështje themelore të cilës nuk i shmangemi asnjërs nga këto. Djen Tiran, Albin Kurti thot, siguria e veri të Kosovës, e parë është policisë Kosovës, e dyta është Oleksi, vetëm e treta vjen këfori. Në fakt, Albin Kurti ka drejt në që se ka thënë këtë deklarim, sepse policia e Kosovës ka autoritet në të gjithë territorin e Kosovës. Dhe më lejoni të them që deri në bojkotimin që i bën serbët institucionëve të Kosovës, jo vetëm komunave, por edhe policisë Kosovës, pjesa në veri të Kosovës është mbuluar nga reparte policore serbe. Pra, Serb-Kosovë, jo Serbë, po Serb-Kosovë, se u shpreh gabim. Pra, në këtë pikpamje, kryeministri Kosovës ka 100% është i sakt. Ka një çështje tjetër që shpesh ngatrohet, që është roli i FSK-s. Ka pas një angazhim nga Prishtina, që të reduktoj numrin në verit Kosovës, dhe në procesin e transformimit nga FSK në ushtri, çdo lvizje e trupave ushtarake, po e themi për marrëveshje fjale, në veriun e Kosovës, do duhet bëhet paraprakisht në koordinim me KFOR-in. Por, nga gjithë politikanët në Kosovë, të paktën që kam ndjekur unë, pjesëmarrja shtuar e aleatëve në trupat e KFOR-it, si pasojë sulmit 24 shtatorit, është përshëndetur. KFOR-i është në perimetrin e jashtëm, le të themi, të kufive të Kosovës. Perimetri i brendshëm është një çështje nën përgjegjësinë e dhe nën autoritetin e policisë së Kosovës. Më pas, sa e zonja është policia e Kosovës për të administruar situata nga më ndryshmet, kjo është një çështje që mund testohet rast pas rasti. Rasti fund, ngjarja tregon që në momentin që e kanë koordinim me aleatët, ngjarja fundit mua më çon në konkluzionin që një koordinim i shëndetshëm mes institucionit të Kosovës, në rastin fjalë policisë, dhe e Oleksit, apo KFOR-it, apo shërbimet ndryshme inteligente, funksionoj me përpikmëri. Pse funksionoj me përpikmëri? Në radh parë, sepse evitua, mendoj, një katastrofë edhe më e madhe. Mund kishte një gjakderdhje edhe më të madhe njerëzore. Çka kërkon gjakësotësi dhe profesionalizëm. Dhe në këtë pikpamje mendoj që tani është koha për të filluar dhe për të shikuar se si do të shkohet drejtardhmës. Pra, si riulja në tavolinë do të jetë pashmangshme, Sokol. Po të shohim një konflikt shumë më i madh për mas mes Izraelit dhe Palestinës, dhe pavarësisht atyre dënimeve të para me drejt përpjekjeve të mëdha për të krijuar një zonë humanitare, prapë filluan që nga presidenti Shëbave dhe personalitetet tjera botrore, filluan për të hedhur idenë e rikthimit në ndryes. Modalitetet e rikthimit në ndryes janë një çështje tjetër, por unë mendoj që do të jetë pashmangshme dita që do të riulen në ndryes Serbia dhe Kosova. A ulen me këtë format? A do dulen me një format tjetër? A do duhet që të ketë një balancim të ri?
Kjo është një çështje që ne do duhet ta shohim. Por në këtë kontekst un prap e shoh të pazëvendësueshëm partneritetin mes Tiranës dhe Prishtinës apo mes Prishtinës dhe Tiranës.